Një nga aktorët më të njohur të kinematografisë të para viteve 90, Luan Qerimi, u nda nga jeta mbrëmë në moshën 89 vjeçare. Aktori mbi 70 roleve në teatr dhe kinematografi, prej vitesh ishte të tërhequr nga jeta artistike, por mbetet një zë dhe një figurë paharruar për artdashësit shqiptar. Në mendjen e dashamirësve të ekranit dhe skenës kanë mbetur rolet e tij të realizuara si në film ashtu edhe në teatr. Listën e gjatë të roleve në teatrin kombëtar, Luani e nis me një rol episodik nga komedia Prefekti në vitin 1954 në rolin e Skënderit. Më pas ai interpretoi me sukses në Arturo Uy, Otello, Orët e Kremlinit, Hamleti, Dragoi Dragobis, Për Kolgjinajt, Cuca e Maleve, Epoka Paragjyqit e të tjerë. Me kapetanin kemi hesabe të vjetra. Nga të kemi, armik? Nga qytetit. Jam mësus. Ja u kam thënë se si i kam punët. As mua nuk më duan ata poshtë. Pandaj më caktuan këte. Luan Qerimi lindi në Lushnjë në 15 tetor 1929 dhe nisi aktrimin fillimisht si amator për të aktivizuar në teatrin e ushtrisë ku talenti i spikati. Ishte 25 vjeç kur hyri në vitin 1954 në teatrin popullor. Luan Qerimi ka qenë protagonist i shumë filmave artistik shqiptar. Ai mbahet mend për rolet kryesore në filmat Toka Jon, Vdekja e Kalit, Telefoni një mëngjesi, Eja, Koha nuk pret, Gracka, Besa e kuqe, Nëntori i dytë, Shembja e idhujve, Fije që priten, Debatike të tjerë. Luan Qerimi mbante titullin artist si merituar që prej vitit 1989. E kam kuptu hilin e kapetanit, prendaj edhe pushkën e majet jemren, e do t'ja nisi prap. Që myri, post të dogji, të nëzinë.